Si zi. Jo, s'po nxen agla më njuqa, po me shpi për me shpi. Veç pak se rrëshë edhe jane. se. S'pi ju pëlqen që pe shpjegoj këto. Jo, lere shpjego për Qyre këtu kushtetuese se këta pak Besnik, i ke 30 sekonda tu. Okej. Gjo. Përshëndetje miq të dashur, mirë se vini të tërngjerë në analizë. Shkojnë në videon e radhës, Glauk Konjufca, Besnik Tahiri, Uran Ismajli, Kica Xhelili. Edhe ti diskutojnë së bashku miq, sepse prom kënë debat, debat plus, edhe u mënojshin të tret me mujt Kingun, po Kingu s'muhet. Nuk muhet sepse është i drejtë, nuk gënjen, nuk vjedh, edhe i spjegon senet qartë. Kështu që, miq, shkojmë të dëgjojmë videon e të diskutojmë së bashku. Këta i kanë menojnë që i kanë dorë dy armë, të cilat sidomos me vendosje nuk shiten hiç. 70 sekonda. Serbia, Çka ke ligjit paraprak? Serbia e Çka para, ke fshirë prej ligjit Serbia, paraprak, Lau? se këtu të dy partitë e Çka ke përdorin fshirë? për vetëvendosje Por çka Serbia. ke fshirë prej Dëgjoj. ligjit paraprak Këtu s'pjegova. është, këtu është, qëre tash ka qenë ligji paraprak. Konsiderohen shtetas të Republikës së Procedurat. Kosovës. A je të kuptu çka po foli? Procedurat, jo norma. Një herë po thu paraprak, një herë tani po thu normat. Mas po e duhet ligji paraprak, tani normat. Si kushtetutë. Dorsa nuk e ka ditë që janë kushtetut, nuk e ka E, këto ta besoj. Për bes, Glauk, je king. Ta besoj, që kjo se ka dit, as se nuk din. Kjo din veç me bu lam, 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 sikur, pat, sikur ajo patarica atyne, njerë ka Kosovës. Veç din me gëni, me bo rana tub, me gëni popullin, që ka që s'din sen ma shumë. Edhe me ndru partit. Sikur, pe kuptoni miq. Shkojna? Pas të ndëgjova. E ka shkruar Unë e vetëm procedurat, jo s'm përfundoj sepse 30 sekonda s'm kanë Jo, lënë. E fundit, 30 sekonda. e fundit, që ky është problemi kur je pak jurist, pak ekonomist e pak filozof. As jona Po, are kush po i fol me këtë gjuhë? Kush? Ti, oj Kica Xhelili. Dorsa, Kica Xhelili. Ti pe mëson Glauk Konjufcën, ti po i thu, si je jurist, nuk je kështu, si je kështu. Ti qenge, po. Ti qenge që në mëngjes jenë këtë parti, mbrëmje jenë parti tjetër, apo? E turpi i botës, kur bëhesh ti, jo pse je femën, absolut, s'ka të bëj kurgjë, se mos e viktimizoni tani me thonë ja që veç pse jem femën po na akuzojnë, po na ofendojnë, po na shojnë kështu. Jo, unë me ofendu mas pari s'ofendoj, e dyta, jo pse je femën, se për mua nuk ka lidhje. A je femën? Ne Vjosa Osmani kena qenë mbretëresh. Edhe e ka qenë femën. Kur tradhtoj, e qëtëm tradhtare, njërë ka Kosovës, pa tjetër. A më këtu s'ka të bëj kurgjë me ato, që po dini, po viktimizoni, jo vetëm pse jena femna, vetëm pse jena gra. Kjo është rran e juaja. Kështu që mos i rrani popullin, se populli nuk ja këto fore. As të këtë viktimizim. Shkojnë miq. S'o ka të bën taman. Kështu që kur e qet fletën, lexoj procedurën. E kur ta lexosh procedurën, ti kërkon falje mu që s'je ka kupton çka më ka foli. Lutna. Jo more. Procedurën lexoj, e ke kriteret, i ke. O shumë me rëndësi popullit mja Që tash të palon ty Glauku, ka qepat goj, të ka bo sikur qerap, se sikur për të shti qerapin kom, që ashtu je bo ti. Sepse veç po qet zjarm, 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 s'po të lidh gua kërkon edhe sen s'po din. Veç je ardhë këtu me akuzu, je mush më lef, edhe s'po nalësh hiq. E vetëm je ti që je prish qetësinë aty, mas shumë ti, për këtyre tjerëve. E, Glauku, njeri i shkollum, njeri zotni, as nervos s'uni me bo. Se li mo mi kthy me ofendim me sene, mos e bo zot. Po as nervos me bo, a ke po që rrën. E ju i karrika s'po e lën, dhe më thonë s'po e lën ven, po i qëmë pesh. Sepse mënoni me selmue, për me dalë fitimtar, po kot e keni. 7 qershori i kallëzoj juve. Kot e keni. Akuzoni, sulmoni, pa fakte sa të dëni. Se kot e keni. Shkojna miq? Manipulon, Mikrofonin e dorës se ndal. Dorsa Ju lutem respektoj. Ose me mandal mikrofonin të për si beson kësaj Edhe budallie. tash kur e kena qit në Po vallaj ma budallije se ti s'ka. Keq ka fole ti ato kem, buda, kem budallafta. Ky po të dokumenton me dokumente. Me pik, me presje. E ke pa prom shumë mirë. Shkojna miq. ligjin, kur e kena qit na ligjin. Kësaj ju ka duk diçka Ja, ja, kur shumë gjithë s'do. Ti si e ka kupton. Kur gjithë Kur e kemi qit na, Po jo, jo, e tha. Po don me manipulu qëre, unë është edhe me manipulu njerëz. Po 85 orë vditje ka i shkët Kosovë. Çfarë manipulimi oj, o... Manipulim me dokumenta. Me pik presje, me data, me emra, me mbiemra. Manipulim. Manipulim, po. Oj, patarica e njerkës Kosovës. Dëgjo, merr kulturë, pe Al Albinit një, Glauku dy, merr kulturë. Mësov me ngu. Më zblos sikur gasa në prush ishte në fjarë popullore. Tre, tre, jam për 22 muaj. Po mos bën ai 22 gore. muaj. Mos Shkoli do për regjistrin të aplikojnë deri në 85 A shumë po të dhamë, ku kulona? Miq plasi për bes plasi, flakë është ka i del për, prej trupit. Shpirt, shpirti po i djeg. E ka prek, e ka prek bash atë në thelb, ku duhet. Tjetër herë, kur të vish në debat plus me, gla, me Glaukun, duhesh me ditë me kom po del. Nuk jemi Lumirin. As me Besnikun, as me Oranin. Po je kundër Glaukun Njusës. E këtë ty të palon qysh dush. Politikisht, ha? Pa keq kuptime. Kështu që je shumë e vogël. Anglisht thoj small. Për Kingun. Ki shumë shkollë të vogël ti për to. Ti mas pari kultur, e, më falni, kulturë s'ki. As nuk e ndëgjon fjalën deri në në fund. Sepse gjithmonë fjala e fundit e lidh të parën. E ti s'po të len se po të prej keq, edhe s'po të len më në herë po këthen, sikur gjarpni. Ah, pataric, më i pataric. Ah, pataric e ndrimeve të partisë. Aty dihet sa ki vlefti. Vlefta jote është që kjo, pe partie në parti tjetër. S'kem qa flasëm më shumë. Shkojna miq. A ekziston aplikacioni, a ekziston aplikacioni Po të njihet zoni. S'po mundesh me fol, Glauk. Do më të të bli paterica 130 euro. Që kë, që kë, kë, kë milioneri i PDK-s që i bon tokë Prishtinës ka 24 kat, a 27 kat ndërtesa, me Rambushën e me përparim Ramën e me g- atë Lumirën e. Qëre kush të akuzon, qëre kush, kjo është miq për si të ballit, kjo është me kap kryt, e, me lidh, edhe me shtinë aty lukë të buks, kum një që që shtë thënë nasha të men, kryt, se këtë bon me dhimbje koke. Ky është njeri, s'muna me thonë me madhi në parti, hajni ma i madhi, po muna me thonë dikun i treti, është ky në parti PDK-s. Ky është Runa Zo. Ky ta merr ujtë në kom që shtojnë fjalë popullore. Ti po akuzon për hajni, më të vërtet se di. Se di ku pi, ku pi merrin këto ftyra, mërë burë. A ma mos vallë po në gjithë një asën e që i kanë qitë tash këto plastik që janë, edhe tani veç se se herë peshti ka i, ka i, ka i cip, dhe sot jeta e juve origjinale. Që edhe ajo tani eksplodon edhe më mirë e pafshëm. Që s'ka, për ndryshe s'ka, s'ka logjik. Njerëz ma pa cip, është problem e gjithë. Shkojna miq? Që kushton 20 euro. Nuk të ka një. Zoni, kur mu ka bli mu ilaçi 26 euro që ka kushtu 3 euro, unë e kum majt konferencë për shtyp. Ministrin e Vërtet mezi që kishte priti me shku në prokurori. Qysh, s'është e rëndësishme. Jo, e vërtet, po që e di. Special. Po s'po gëzon me folti. Jo, pse Qyre me parë zote me të dashë, qyre me qysh e në zanë në rend, qysh qysh e palon Glauku. Pse tani, tani, ky s'ka çka thot, jo pse s'po shko ti, po ti po akuzon o burr. Ky s'po akuzon, ky po ngon. Edhe ta kthe përgjigjen. Po ti po akuzon, pse ti s'e shku prokurori, pse ti s'e ke çu në prokurori? O shpifs, o rranc, o mashtrus, o degenerus. Ti pse s'e shku prokurori o burr? Shkona me? Që ti, Unë me mora, qysh për sipra? Po, thu që është gabim. Jo, ka hi ajo. Që ka hi. Ka hi ajo. Që ka ka hi? Tu që s'po s'po Jo, jo, ajo të duhet. Po, ka me pas Jo, jo, jo. po ty s'po të zonë. Që e ndrove timën? Jo, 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 që e ndrove timën? Nuk thoti unë pe marr përgjegjësinë, nuk thoti unë pe marr përgjegjësinë nëse ka ndodhur që kjo. Se ti je ministër. Po pse ato jeni ka, ka shtyri me fëmija, lojna, lojna, lojna fëmisha? Jo, nëse ndodh kjo, e bëjnë, nëse s'bën, e bëj kjo. Apo ti? Njëri ta të shpjegoj shumë mirë. Pse se ke çu në prokurori, kur ti e ke ditë që pas kanë vjedh. Shumë e thjeshtë kjo. Po qeveria që se merr qeveria. Unë s'jam o ministër, ti je. Unë më pas kosi ti ministër që tu. Unë e kisha Po shqyqy që si, se me konë ti, as ato batarisa si që ardhë. Po shqyqy që si e ti. E falenderojmë Zotin, lkuna për veni pak. As ti, asaj tjetri, asaj, asaj. E shqyqy që është Glauku këtu, e lëviza vetëvendosje, në krye, Albin Babën. Shkojnë amiq. Më më thonë mu dikush, tu ka ble ty qështu. Unë e që tu kisha thonë aty çka. Jo, unë e marr e verifikoj, mos e që ti Jo, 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 Për- për 20 sekonda e verifikoj. Unë i kisha thonë, unë e marr përgjegjësinë. Ja, nëse është e verifikuar- Nesër unë maj konferencë për shtyp. Nëse është e verifikuar ora nis. Lebra Allah ile mos raj, mos raj ora në Ismaili se të njohëm o burr. Të njohëm o unë, pse s'doli konferencë për shtyp kur u gjetë banesa? 27 kat. Le mos raj nonën nga koja isha burri dhe mos e bot. Kërë më po të më rajt? Po është zoti, kam po të më rajt. Laukën, popullin e Kosovës. Hajde, ignorant, hajde. Hajde, ignorant, hajde. Edhe ne dim pse s'kem banesa, ndërtesa ka 27 kate, edhe ne dim. Mëse më rakos për këtë punë. 7 qershorit kallzon. Shkojnë amiq? Foli Anise me thonë, ta Je tu e shkel tu ka ble drejtësinë. lekë. Ty tu ka Je tu e shkel drejtësinë. Ngam, atë ka A është vjedhje? Qysh? Go. A është vjedhje? Po çka Pse ke lajmëru? Se Elvin Azizi ti e ke bu, se ku mbone? Lutem. Elvin Azizi kush është? Çka Kush është është me Elvin ditë Azizi? hajnina dhe mos Kush me- është Elvin mos me- Azizi? Kush është Elvin Azizi? Kush është Elvin Elvin Azizi? Azizi te një mami. Ma krim është kur e din që ka vidhë se lajmëron, se me dale me shpif këtu, lama, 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 pa vërteta. Ma krim je ti që pas ke dit, që pas ka vidhë se ke lajmëru. E tash po vjen këtu po hanë në televiziona, kujtojnë që ne i hamë këto rana tuata, o degeneruz, mashtruz. Tipik PDK, normal. S'ki ka del. PDK, LDK, AK. Po në këtë rast PDK. Unë e njoha mirë. Po. Elvin Albin ti e ka shumë ngushtë. Kur Elvin Azizi se Qysh se ke E ke po, e ke po. Kallzoj o zonja juriste që është shkelje e drejtësisë mos më lajmëru ai. Jo, ti nuk je nga Qëre, këta, këta tjerët miq ka i nimojnë, se po, me të lëq, e këta nuk e lanë, hani, hani, se lenë lëq. Amo glauk, o, atë qona për venin, kur ta përmenë jam në burë, trujt i madhi zot. Të lëmë na që të kem ty o burri dhe jotë. E lëmë familja jote që të ka. E trujt i madhi zot me gjithë familje. Që shtë du mi palu këta, këta hajna. Këta mashtrus. Edhe po i pranon me fakte, se jo veç këtu, po me fakte. Shkojna miq? Mos me qit 100 euro, se ajo se ti ke kushim, ju do këshim këtë politikan Pse bre, pse bre po rren Allah, ta bona video ma herët. Pse bre po rren, cila plak o burr? Cila plak, një plak që i ke marrë kështin qysh aty dhe ka më fol, fol qështu ha? Jaran, plaka du të më ditë në rrugë kryesore kur dash me kamerë, mi nalë popullin. Atëherë të beso dikush. Po jo prej magazinave, prej kafeve, prej qosheve të karrikave, pa ditë kush ku është. Ato është koshitja PDK-s. Jo neve. O mashtrus tipik. O mashtrus tipik. A je plak të vjetë, po të dika ti me të folë me gramatik qysh pe folë ti, qysh që ti pe imiton ato qysh ka thonë ajo. Apo? Apo o rranë, sot edhe vergji, o mashtrus tipik. O hali po gjithët Kosovës. O hali toka të Kosovës, e ke bon në hemshir ndërtesën 27 katë e keni bo. O hajna, o kriminela. Ti po del po shet port të më në me thona? Jo. Pik. Dezinformues. Ka thonë një plak që ka 100 euro, mos, a ka thonë po, kthej, kthej shtet 100 euro, më nërë. Si pas ka, si pas ka nevoj, kthej shtet. Pse i ka marrë? Mashtrus, degenerus. Njësoj, tha mos me qit 100 euro dhe asë se unë e kom qef me pos planifikim financiar. Du me Planifikimin bërë në shtëpi. Me ato pare që i ki. Këto janë ekstra. O ignorant. U du mi kallzu asona. Këto, këto janë ekstra në ndimes. Edhe në kom që me pas 1.000 euro pensionin, po se kom. Edhe në kom që me pas 10.000 euro rrugën, po se kom. Edhe në kom që me qit 1.000 euro, po s'po mi qesin. Mashtrus. Pa fije turpi me dalë me rajtë para televizionit. Ta marrov zoti ftyrën, ta marrov. Tha një plak, tha një magazinier, tha një, një hamamgji. Ignorant. Këta mi qesin për, për vetë vetës, ha? Duke gënjy. PDK me PDK. O, Albin Kurti ta unë kësha të zemër si Boston. PDK, LDK, AIK, ja kanë gjithë anët e mirë. Nuk flet kot ai. Ai nuk flet kot. E rrenca, mashtruz, hajna, kriminela, do të me kallzu venin. Qështu? Me dije edhe me fakte. Degenerus. Tha një plakë, tha një magazinierë, tha një kë, tha një kë. Me kamerat pshefta. E qëtë qatë person, që aty edhe kry puna. Kujtun që na i hapë të fora. Ty ta marrov zoti ftyrën. Çdo muj muj me ble. Jo një herë kur të mi qet ti. Jo more, po është zoti. E ju ça kam, ju sa keni qit? Çka kam ble më herët? A mashtrus? Pse se pyete? Pse se pyete? Çka kam ble më herët kur ju e keni qit? Për çdo muj. Sepse çka po ndodh, te ja qet një herë, o mirë, mirë, faleminderit shumë, në rregull, e keni mu dikujna, po në muajin e ardhshëm nuk o gjendje mi ble të njëjtat To ne dim në ato. Kjo është ndimes. O analfabet. është ndimes. Qaq është pensioni. Sa blen, blen. Sa s'blen, s'blen. I këqyr tavanin. Si ajo, si ti, si une. Se cili me gjithë vetën. Çka të na nimon shteti? Bërë qatë versën. O ignorant, o shpifs, mashtrus, degenerus. Kështu tregoj popullit. Jo s'ka me bo mujin tjetër. Qysh ka bo që 20 vjet, që 20 vjet, e bon edhe mujin tjetër. A harrove? Qa sa, qa sa keni lonë ju? Qa ju që keni formu shtetin që po thonin thojza, unë po thonë thojza, e keni formu shtetin ju, se shtetin ka formu këtë Kosova. Po qa sa keni lonë ju? Qa kanë? Qa marrin? Të paktën, Albin Kurti, Albin Baba, i dyfishoj. E treta, po jep ndihma. Ja, kjo është. Po dikush, dikush, dikuna, dikuna, Nuk bën as me një mu. Ja pra sikur asaj plakës që ti, po thu. Sikur ati magazinierit, në magazin aty që kështë në qësh. Këtyne, jo me ja dhon ka 100, do të me ja marrë ka 100. Se këta janë buk prema. Buk prema. Kështu, buk falisht. Se një njeri që të ndihmon dikush edhe çun dele e ofendon, tu i marrë pej teje, e komplet partisë tonë, e të AKS, e të LDK-s, edhe votuesit juj, e tonë me rënë. Qa, qa, qa i rrëthëkojnë juve? Juve s'ja fshallon asë një cent, hiq, absolut, hiq, hiq. Unë me kompromis asë një cent s'ja fshallon hiq. S'po i donja? Mani, në rregull është. Mirë pafshëm. Prit kur vinë këta t'jujt. Mashtrus. Pa fije turpi dele gënjen, asë qare më burë. S'po t'je marrë. 2 metra njeri. Si plep. Zionin. Ju bleni toka. Po çfarë blena toka? Po lema mos baj gore. Lema Ngone çfarë palime ja bon. Se akuzon kot, jo rrima e që rrima. Besnik Tahirin. Ti bili Besnik Tahirin, ju kur folni për korrupsion. Ju kur folni për, për, për korrupsion. Betellenka 54 milion, fabrika ujit, bakshish, për, që, për pikë qefi për ja fali, 50 milion, 200.000 euro, filmit, buxhetit rezerv, shtetat rezerv, Kosovës, për pikë qefi. Ti po dhe po fol, por asi, e zbre parë zote të rësë rrëq aty, turpi i botës. Turpi i botës. Një hajn, një i korruptum, po don me akuzu një të pastër, si sërqi, që është turpi i botës. A më thash më herët mi se dashër, sulmi mbrojtje mirë, po s'po i dhez hiq. Hiq s'po i dhez. Se, a di pse? Se orë këtu. S'ka mo. 7 qershori i kallzon këtyne, i pastrojmë ta, ta hajna. Bleni rrymë, ju bleni toka. Po çfarë blena toka? Po lema mos baj gore. Lema sekonda. Opozita nuk ka pas kurrfar propozimi konkret me dal prej kësaj. Krejt këtu që po i ndëgjoni janë vetëm generalizime. A për vetëm generalizime, u e të hongë shatë zemër o burë dhe të dhe, mos na larë zoti pa juve. U Albin Kurti, u Glauk Konjufca. Respekt o burra. Miq të dashur, me kaq po përfundojmë se është gati 3 orë kusur, po me kaq po përfundojmë. 7 qershor miq. T'ja qesëm pikën, 116. Ju dua fort, pozit opozit, mirë po shumë vitë radhës. Miq të dashur, respekt për secilin. Mos harroni me dalë me votue me qitë pikën, 116. Zoti ju rujt, anë mban botë Shqiptari.